e shifni për shembull këto lojrat botërore që luhen në Katar atje, se sa zhurmë e madhe bëhet për të drejtat e njerëzit, mirë po jo për të drejtat e njerëzit që duhet mi pas njeriu, por për të disa drejta që janë në kundërshtim me rregullat fetare, kundërshtim me rregullat kombëtare, kundërshtim me rregullat familjare, edhe politika atje mundohet në botë me bën problem, edhe njerëzit mundohen me bën problem, a unë nuk e di pse. Pse se ju intereson ma shumë ata me shkatru njerëzimin se sa me ndërtu një shëqëri, shëqëri të mirë. Jam duke folë, me siguri ju e kuptoni këtë që do është të me thonë, kërkojnë atë lirin e martesave me mashkull dhe femër me femër. A ka kështu lloj martese? Nuk ka. Mirë po ata që, u ka kujtu, edhe thash me të madhe pare japin e i përdorin mediumet edhe shumë, dhe më thonë, këta janë njerësit që du të mi adhonë drejtat, a ka njerës në botë me milionat që s'kanë bukë me hanke, uj me pije, dini Sirien, enda asë kund nuk ka. Asë një se pas dale me një foto që të regojë masakrat e Sirise, masakrat e Palestinese, masakrat e... Edhe Nepal atje. Se ne si musliman nuk i dalëm njerëzit. Edhe Nepal atje, të kam problem ndërmet vete, ushtrije, murat, vente, vret për dit nga një. Asë kush nuk kërkon kështu të drejta. Pse se këto nuk janë interesant, këto nësi i kërkojmë të drejta nuk e shkatrojnë njërzimin, për e ndërtojnë, e forcojnë njërzimin. Ata mundohën të ashtë me në imponu një qka që posa që rishë në vend musliman. Unë s'kam pa kështu lojt drejta të kërkojnë për shemën në Amerikën, Jugorat, në Brazile, në France. Ko është mbajt kjo? E tash mundohën ata me nënçmu një shtetë islame, me nënçmu musliman, mirë po, nuk ka mundësi me adalë, si ma Allahu ndërshan nuk luftohet. Dhe të ndëgjojnë mirë ata që dunë me ndëgju, se ju e dini të gjithë. Ata që janë dëshimt se Allahu është, Allahu është ekziston e një i pashoqë, edhe ma atë së në luftohet. Ketë muslimant masakër mi ba, ketë muslimant një nga një mi vra, Allahu të asë gjansin i ba. Edhe sa ma shumë mundohesh me imponu diçka me zërë, aq ma shumë islami ka mu forcu, edhe njerëzit kanë me kuptu hakun dhe të vërtetë. Ama njerëzimi kështu. Njerëzimi kështu. Këto loja kanë qenë, këto probleme kanë qenë, do t'jenë, ta shikemi dhe do të vazhdojnë, deri në ditën e gjykimit. Pse kjo është provë dhe për ne? Sa kena me qenë asgara dhe se kemi qenë bura dhe të qëndrueshëm rrugën e drejtë? Hakin du të me thonë, pa marë parasisha i konvenëm të kujtë as i konvenëm. Këta është pala me ndojë, neve mbreda kohës edhe martesën nuk kanë me ndalu. Ej, rinia jonë ka me mendu që mas 23 vjetëve që së qenë ka për interesant mu martu. Po si ka mu zhvillu kjo botë, kush ka me punu? A mundemi ne kitë drejtora mu va, së mundemi. Se du të dikush me ba buka tje, du të dikush, si cëllinat dvetër. Kretë mbretnja, mundet me qenë njërëzit, s'mundet, Allah dhe shana ashtu e ka regullu botën. Dhët me qenë një drejtore, një puntore, një... Kua e di, prej si cilit grup njërëzive dhët me pasë. Edhe nuk mundet kjo me kalu, sa Allahu nuk e leja. O, sa të do një pare e pëni, kretë botën që janë komë, nuk kalon kjo. S'mundet me kalu. Po, sa që rishë të muslimanët, por edhe tjerë të kundrështenë me të madhe. Po mediumet nuk e të regojnë problemin real. Ato nuk e të regojnë, po shembol, në Gjermani sa në kundërshtohet kjo. Po e të regojnë sa lavdrohet kjo. A unë jam i sigur që shumica e kundërshtet. Në kretë botën, ku do që ti mundohesh me imponu një ligjë kundër Allahot, kundër njerëzimit, kretë njerëzit e menqur dhe të ditur, edhe që janë bashkë njerës, sinqerë e kundërshtet. Ama ta nuk japin të lajme. Japin atë lajme që neve mundohen me na fut në dyshim. A me e përkra, mos me përkra. Ne kena me luftu këtë, sot edhe deri sa të jemi gjallë, duhet me luftu. Ama dhe duhet me punu me fëmijët e tanë, që këta gjëra, nëse në ndodhin brenda nesh, turp me tjoftë. Nëse në ndodhin këta gjëra brenda nesh, unë e për vete, smullë, si mi e bën halal ati. Dhe më thonë janë që është që shumë serioze që duhet mi luftu
fort kështu, fort, pa marë dhe pa, pa respekt. Ama ka, a ka njerëz që kanë me në kanë ndryshtu, kanë me në nënshmu, kanë me në kshajt, ka njerëz, edhe s'ka problem. Zotën kina nevojnë me në lojtë gjunahat. E njerëzit kur të në shajnë neve, hiqë më si kini gajlë, se vesh në afshin gjunahat edhe në shtojnë nga një sevat. Të drejt, sigur që janë për vendin e vetë, në zbohon të drejt edhe për vendet tjera. Njësoj, se i drejti, unë kur të bona i drejt për fëmijët e mi, du të më bom i drejt edhe për fëmijët e juaj. A jo fëmijët e mi me më dhimët e tuaj, jo. Kjo nuk o drejtësi. Jo, pa drejtësia me e madhe. Edhe bota. Nuk banë me punume, jo me di standarde, me 10 standarde është duke punume. Dhe më dhonë, hajde atë në Katar, me bo zhur, me vëndatë, shirita, turp, turpi madhë. A i shtetë ka regula, ta është në shkojmë i thi regulat. Po të shko me lujë futbal atje, qëka ke shku me bo atje? Futbal me lujë ta, ke shku me bo politikë. E, mas shiritin, dhe më dhonë, ne kërkojmë të drejtat e këtive për pali dhe punë. A të drejtat e fëmijëve që s'kanë bukë me onë, a i kërkan të kështë? A këni po që 7 ditë në një të drejtë, të grave, të fëmijëve, që përsekutohen e nënçmonë botë, jo, pëse se nuk ju kanë venënë. Si ka thonaj, nëse do me sundu fort botën, përçaj, përçaj njerëzit, bani pike pensë, edhe atër knaqë është ma ta. A më kur të nga bashkëne, vallaj, asë kush së mundet me lujtë me. Kjo e vërteta, që është duke ndohë, dhe tash në duha mund të asterojmë dhe të spjegojmë.